Në pritje të nisjes së rivlerësimit të pronave nga janari, shoqata e pasurive të paluajtshme kërkon që fushata të zgjasë më shumë se një vit. Nga statistika dim që nga 2011 deri në ditën e sotme, prafërsisht 250.000 pasuri paluajtshme kanë arritur të rivlerësohen. Ndërkohë që fondi pasurive paluajtshme në Shqipëri duhet të jetë diku te 4.5 milion prona, sikur të marrim parasysh që të gjitha këto rivlerësime ka qenë apartamente, ka qenë banesa, vetë censusi i fundit tregon që duhet ketë parafërsisht diku te 450 deri në 500.000 banesa të cilat duhet të futen në proces rivlerësimi, sikur këto mos janë rivlerësuar asnjëherë në të shkuara. Kapacitetet që proceson ASHK-ja janë mesatarisht 30 deri në 33.000 aplikime. Do të pasur parasysh në një edhe që një pjesë e pronarëve aktual janë emigrantë. Një kërkesë e përsëritur për tregun imobiliar është që norma tatimore prej 15% për transaksionet e pasurive të patundshme të rishikohet në ulje me qëllim që të mos priten vazhdimisht fushatat e rivlerësimit. Ne vëmë re që sa herë që ka pasur një tatim të korrigjuar ose po themi një operacion gjerë tregtar me tatim fitimi kapital të korrigjuar në 3% siç ishte era e fundit, kemi vënë re jo vetëm që tregu ka qenë duke përfunuar pothuajse 60% më mirë, por në të njëjtën kohë janë arktuar mesatarisht 44 milionë euro në arkën e shtetit, po themi për periudhën e 2020-2022-shit. Dhe në momentin e parë që ka mbaruar fushata e rivlerësimit ose dhënia e mundësisë për të pasur një tatim fitimi kapital korrigjuar, tregu ka filluar të ketë deformimet e veta dhe ka filluar të ketë ngërçe. Propozime për paketën fiskale në Komisionin e Ekonomisë bëri edhe shoqata e bankave, e cila shprehu rezerva për tavanin e vendosur për transaksione me para fizike që mund të kryejnë individët. Është pozitive që ulet për biznesin, nga 150 vjen në 100.000 lekë. Dhe kjo trendi në ulje tregon për masa forcuese ndaj informalitetit dhe ndaj formalizimit të ekonomisë. Por vendosja për individët e një tavani 500.000 lekë është jashtë çdo analize, jashtë çdo eksperiencë, jashtë çdo përvoje. Edhe shoqata e blegtorëve shtroi një sër kërkesash për sektorin, mes të cilave faturim direkt të mallit nga fermeri dhe jo përmes autofaturimit, rimbursim të drejt për çdo njësi prodhimi, apo edhe deklarim në etiketat e produkteve blegtorale në rastet kur ato vijnë nga importi.